17 vjeçari që vrau më 20 janar bledar dedjan, 39 vjeçarin shqiptar ndodhet në burg. Autori, një italian nga një familje me banim në komunën e Pieve del Graba, e pranoi vrasjen, por ka ende shumë pika të paqarta në lidhje me motivin. I hetuar për vrasje të rënd me dashje dhe paramendim, i riu pas përbadhjes me hetuesit, do të dëgjohet sërish nga prokurori publik në ditët në vijim. Ndërko detajet të reja dalin bjetimit që qojnë në arrestimin e ti. Si pas asaj që u zbulua 17 vjeçari, ka pasur një takim me viktimën ditën e vrasjes. Në fakt, pas ditën e sështunës të 20 janarit, djali u përgjua nga disa kamera video survejimi në sheshin në Paderno del Grappa, ku me sa duke ndodhe me bledarin. Më pas të dyja larguar së bashku me Mercedesin B-klas të 39 vjeçarit, duke u nisur drejt një korrie në Via dei Carpini, në një zonë të izoluar e njohur si një pikë takimi për çiftet. Pas vrasjes të kryer me 20 goditje me fik, djali me sa duket ka hequr qafe armën, çelësat e makinës së shqiptarit e cila u gjetë mbyllur dhe disa veshje që ishin lyer me gjak. Pasi u nis në këmbë nga Via dei Carpini, ai është filmuar nga një videokamere dy teksa i kërkonte autostop një kalimtari vendas të cilit ju sekuestrua edhe makina, i cili e ka shoqëruar deri në stacionin e autobusit. Hipoteza është se i riu kishte përfunduar në një rrjet prostitucioni mes të cilëve edhe të mitur, siç konfirmojnë ndër të tjera nga elementët që policia gjeti nga analizat e celularit të viktimës, dhe të cilët tashmë janë duke u ekzaminuar nga hetuesit.